إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Të dashur dhe nderuar vëllezër besimtar, lutë Allahun e madhreshëm që këtë ditë madhe të kësaj jave, Allahu të gjithë neve adhurimet, lutjet, duat që i bëjmë, Allahu t'i pranon. Lutim Allahun e madhreshëm që të gjitha hapat e jetës sonë që i bëjmë për ta mësuar fenë e Allahut, për ta zbatuar urdhin e Allahut, për të vepruar, për siguruar kafshatën e gojës për familjet tona, për siguruar kulmin, veshmbathjen dhe ushqimin e familjeve tona, Allahu t'i bekon inshallahu taala. Lutim Allahun e madhreshëm që besimtarët musliman kudo që janë dhe që kanë probleme, vështirësi, masakra, granatime e gjenocide, Allahu ata t'i ndihmon e agresorët armisht e tyre Allahu t'i shkatëron. Të dashur vëllezër besimtar, kemi hyrë në një sezon ditë ku shifet madhnia Allahu Dhu Xhelal, ku del shesh bukuria e tij dhe kuptimi i mirë i emrave dhe cilësive të tija. Kemi hyrë në stinën e pranverës, ku secili prej nesh e shef këtë bukuri të cilën e jep Allahu Dhu Xhelal mas një dimri, mas një vjeshte dhe një dimri kur gjithë natyrën e kap një thatësi dhe një vdekje. Dhe andaj të gjithë ne kur futemi në pranverë dhe kur fillojmë me pa këtë bukuri, këtë behar, këtë gjelbrim i cili na rrethekon, këtë qiell të kaltër dhe këtë diell që rrezon, të gjithë na duhet të ndalemi dhe të meditojmë. E para, të kuptojmë fuqinë e madhe të Allahu Dhu Xhelal. Të kuptojmë mirësinë dhe bekimet e tija që i ka ndaj njerëzimit. Pranvera me bukurinë e vet, pranvera me freskinë e vet, pranvera me mundësinë e mbjelljes së bereqeteve tokat tona, pranvera me lehtësinë e jetesës në to, detyrimisht duhet na detyron të gjithë neve të falenderojmë Allahun fillimisht për këtë të mira dhe të kuptojmë se Allahu është i gjithdijshmi, i gjithurti, i gjithfuqishmi dhe se jeta e njerëzimit pa Allahun dhe urtësinë e tij, pa Allahun dhe veprimet e tija, pa Allahun dhe dijen e tij nuk ka mundësi me u zhvillu dhe nuk ka mundësi me ecë mbar. Andaj, gjëja e parë që na duhet ta sodisim, duhet ta analizojmë, duhet meditojmë rreth saj është ky fakt. Elhamdulillah që jena musliman, elhamdulillah që jena besimtar, elhamdulillah që e kena një Zot i cili kështu neve na i qarkullon stinë pas stine, që me na dhonë mundësi me shiju këto mirësi, po dhe me undal me meditu dhe me kuptue diturin e Allahut dhe fuqinë e tij, se kur don me na sjell lehtësimin na sjell, kur do me na sjell vapën e nxehtë verës na sjell dhe kur do me na sjell ftoftjen e madh gjatë dimrit na sjell. Mirpo, Allahu Dhu Xhelal i sjell stinat dhe i ndryshon ato që të gjithë na të ndalemi dhe të meditojmë për madhninë e tij dhe nevojën e madhe që kemi për të. Gjithashtu ardhja e pranverës të dashur vëllezër duhet neve të na kujton një moment që është shumë i rëndësishëm
në parimet e besimit islam, por është i rëndësishëm edhe për pozitën tonë që do e kemi në atë moment të jetës sonë. Momenti i ringjalljes. Ashtu sikur se toka ishte e vdekur, pemt ishin të zhveshura, erdhi pranvera me shiu në bollok, edhe mbiu bari përsëri, qelen lulet e pemëve përsëri, u mbushën ndrynjt me gjethe të gjelbërta përsëri dhe ju kthy jeta atyre pemëve të vdekura që i kishim gjatë vjeshtës së dimrit. E ashtu sikur se Allah i madhëshëm e mundson tokën me përjetu momentin e vdekjes edhe momentin e ringjalljes, ashtu edhe njerëzimi sot është i gjallë, e nesër ka me vdek, mirë po pse vdes nuk përfundon çdo gjë, pas vdekjes së tij vjen ringjallja dhe llogaria e tij. Andaj prej parimeve bazike të gjithë pejgamberëve Zotit, që nga Ademi a.s. e deri te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ishte besimi në ditën e ringjalljes. Një parim i rëndësishëm të cilin e mohojnë ateistat, e mohojnë jo besimtarët, e Allahu dhu xhelal për me bo më të lehtë kuptimin e ringjalljes, na i sjell neve ndrimin e stinëve. Edhe këto i ka treguar në Kur'an në shumë ajete kuranore, prej tyre kemi zgjedh disa që do i paraqesim para jush. Thot Allahu dhu xhelal: "Wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij." Ne kemi shtru tokën, kemi vendosur në tokë male të qëndrueshme dhe kena bon mbi tokë çdo gjë çift të mrekullueshëm. Wa nazalna minas samai ma'an mubarakan tebsiratan wa dhikra li kulli 'abdin munib. Këto janë këshilla dhe porosi për çdo njeri që don të pendohet te Allahu dhu xhelal. Wa nazalna minas samai ma'an mubaraka, kemi zbrit nga tokë, nga qielli ujë të bekum, fa anbatna bihi jannatin wa habba al-hasid, dhe me këtë shi na kemi botë mbjellët, do thot kofshët dhe drithrat që janë mbjell në këto toka tona. Pastaj thot Allahu dhu xhelal: "Wan nakhla basiqatin laha talun nadid", edhe palmat me hurmat, drujt e gjatë që i kanë, rizqan lil ibad, këto janë për t'i furnizuar njerëzit. "Wa ahyayna bihi baldatan mayta kadhalika al-khuruj", dhe kështu na me këtë shi e ringjallim tokën e vdekur, dhe kështu kanë mu ringjall edhe njerëzit. Sura e Kaf, ajeti 7 deri në ajetin 11. Në surën Zukhruf, Allahu dhu xhelal thot: "Walladhi anzala minas samai ma'an biqadarin fa ansharna bihi baldan maytan kadhalika tukhrajun", dhe kemi zbrit shiun nga qielli me masë të caktuar, dhe atë e kemi përhap në tokë, dhe me to është gjallëru toka, dhe kështu do ndodh edhe ringjallja e njerëzve. Në surën Rum ajeti 19 thot: "Yukhrijul hayya minal mayyit", Allahu është ai që nga i vdekur e nxjerr të gjallin, "wa yukhrijul mayyita minal hayy", dhe e nxjerr të vdekurin nga i gjalli, e të gjallin nga i vdekuri, "wa yuhyil arda ba'da mawtiha", dhe e ringjall tokën pas vdekjes së saj, "wa kadhalika tukhrajun", dhe kështu ju keni për të ringjall. Pra shifne, ashtu sikur se ngjallet toka masi bjerë shiu, ashtu ka me ndodh edhe ringjallja e njerëzve pasi vdesin ata, edhe pasi shkatërrohet këtë bota. Andaj është një parim i rëndësishëm që na në pranverë duhet t'ja kujtojmë vetvetes, edhe duhet ta kemi parasysh. Çështja tjetër është e vllaznisë, se kur del pranvera, është mirë që besimtarët me dalë fushave dhe maleve që i kemi. Neve Allah i madhërisëm na ka beku me shumë fusha dhe me male që janë për plot gjelbërim. Mirë po fatkeqësisht krejt na, edhe na që jemi në sheher, edhe ata që i kemi në katon, shumica për nesh e për atyre fushat e malet i kemi lon djerina, i kemi lon shkret. As nuk i punojmë, as nuk i mbjellim, as nuk kujdesimi për te, e pastaj ankohemi s'ka. E pastaj ankohemi s'po kemi mundësi saltanatet me i rrit. Se fatë mirësisht në vendet tonë hala, kur kush s'ka vdek nga uria, e inshallah Allahu nuk na sprovon kur me uri, ashtu si kurse i ka sprovu shumë popull në Afrikë.
Ama, si a kemi nis na të ira me shkelm të mirave të Zotit që ne ka dhonë, këto fushat mëdhaja që i kemi, këto lumej e proska që i kemi, këto male me gjelbrim, me livadhe edhe me dryj që i kemi, nëse na nuk i shfryzojmë, nëse na nuk i punojmë, ka më ardhë dita edhe na për buk ndoshta kena me vdek. Ande del o vlla, del shfryzoj këtë miq që të ka dhënë Allahu Dhul Xhelal. Shfryzo dhe zhvillo bujqësinë. Jemi të gjithë na dëshmitar se kush e punon tokën dhe jep hakun, Allahu Dhul Xhelal jep bereqet dhe pasurinë jetën e tij. E kemi shembuj shumë fshata përreth Shkupit që merren me bujqësi edhe gjendja ekonomike e tyre është shumë e mirë. Edhe dyta, shfryzoni malet që i keni edhe kultivoni bujqësinë, kultivoni blegtorin, falni, rritni dhen e rritni lop, sepse problemi i mishit është duke u shtu. Edhe çdo ditë e ma pak mish të shëndetshëm kemi. Shtoni dhent e shtoni lopt, që s'paku ta dim çka ham, atë që ham të jetë mish i shëndetshëm, edhe mish i cili nuk ka kaluar në fabrikime edhe laboratore të ndryshme industriale. Këto janë mirësitë Zotit. Nuk bën me i mohu, nuk bën me i shkel, sepse na i merr Allahu Dhul Xhelal, pastaj kena me i lip, mirë po ka me qenë vonë. Çështja tjetër është, o vllazni, kur vjen pranvera normalisht dilni prej shtëpie dhe shihni bukuritë e Zotit. Fatmirësisht ky qyteti joni ka shumë parqe rreth e përqark ku njerëzit dalin për të dëfryer dhe për të argëtuar. Mirë po. Dëfrimi dhe argëtimi në gjelbrimet e parqeve tona nuk duhet me i kalu normat dhe rregullat fetare. Pse shkon me u relaksu, me u dëfru dhe me u argëtu në parkun e Shkupit apo parkun e Sarajit, kjo s'do me thonë që s'ki obligim me falë namazin. Vjen vakti namazit qohë dhe falë drejkën. Vjen vakti namazit qohë dhe falë i qenin. Pse ke shkutin parkun e Sarajit, ose parkun e qytetit, ose parkun e Çajirit, ose kudo që ke shku, kjo s'do me thonë që Allahu nuk shef. E të bësh budallakine, e të bësh veprimet jo të hishme, edhe të bësh veprime që vinë ndesh me rregullat e Zotit. Nëse vjen pranvera edhe shtohet lëvizja e njerëzve, mos i jep kerin fëmijëve me vozit ata ker apo motora e me vozit pa kontroll e me marr qaf dikan. Ne jemi dëshmitar se sa tri kur i kanë marr kerret pe prindërve vet apo motorat i kanë shkel njerëzit, i kanë lëndu ata apo Zoti mos e boft edhe i kanë mbyt ata. Andaj pse vjen pranvera e shtohet lëvizja, kjo nuk do të thonë që na me i ka përcjell këtë kufit e jetës normale. E mu dhon pas dëfrimit, argëtimit, e me u përzi bura e gra, e me shumë muzikë, e dikush me pi alkohol, e dikush me marr drogë, edhe mu bo dhe më thonë çdo marri e çdo shëmti mesit e popullit tonë dhe vendit tonë. Pranvera duhet me na kujtu Allahun dhe mirësitë e tija, jo me na bo të egër e me ndjemdhej e njerëzit pa vlera morale e mi ka përci kufi që ka caktuar Allahu Dhul Xhelal. Dhe e fundit, pranvera, nëse na kujton ndryshimin e gjendjes, duhet ta marrim edhe një psim se është shumë i rëndësishëm dhe porosi shumë e madhe, se vazhdimi i gjendjes statike është e pamundshme. Wa dawamul hali min al muhal. Kan thonë ulemat përpara, asnjëherë nuk vazhdon gjendja të njëjtën situatë, por ai ndryshon. Andaj nëse sot vllazin ton Palestinë e kanë vështirë, duhesh me kuptu shumë mirë se pas çdo dimri vjen pranvera, edhe për ata vëllezër besimtar, mas këtij dimrit egër ka marrë pranvera. Edhe Allahu ka më ndryshu gjendjen atij popullit dhe atij vendit për ka e mira me lejen dhe ndihmën e tij subhanahu wa taala. Pastaj me kontributin dhe angazhimin ton për të ndihmuar ata vëllezër besimtar me atë çka kemi mundësi me bë. E s'ka dyshim se për gjërave më të vogla që mund t'i bëjmë është duaja për ta. Dhe gjërave tjera që mund t'i bëjmë është bojkoti i të gjitha kompanive që ndihmojnë agresorin sionist për të vrarë e për të prej ata gra e ata fëmijë që kemi vllazën dhe motra atje në Palestinë, në Gaza. O vëllezër, mos e shpërfill asnjë mund tonin që mund ta bësh për ndihmuar një vllavin tan, sepse aq sa e ndihmon ti vllavun tan, sot nesër ka me shpërbly Allahu Dhul Xhelal edhe në dunjë edhe në ahiret. Andaj pe duave që kanë bëu hoxhallarët vazhdimisht ka qenë ja muhawwilil hal, o Allah, ti që ndryshon gjendjen e njerëzve,
hawil halana ila ahsanil hal, ndryshoje gjendjen ton ka ma e mira e mundshme, ja Rabbel Alemin. Andaj edhe na lutim Allahun e Madhëshëm, o Allah, ti që i ndryshon gjendjen e popujve dhe njerëzve dhe shtete dhe perandorive, ndrysho gjendjen e umetit islam ka ma e mira, ja Rabbel Alemin. O Allah, ti që ke mundësi me ndryshu gjendjen e njerëzve, ndryshoj gjendjen e popullit ton, vllaznive ton musliman në Palestinë, ka ajo ma e mira. O Zot, ti që ndryshon gjendjen e popujve, ndryshoj gjendjen e popullit vllaznive ton në Gaza, ka ajo që është ma e mira. Jepu fitore mas kësaj sakrifice të madhe, gëzoj me ditë të bardhë mas tyre ditë të zezave dhe shkatroj të gjithë agresorët, armisht e tyre dhe armisht e fesë Allahu Dhul Xhelal, e na bën rahat nga zullumi i zullumçarëve dhe agresioni i agresorëve. Ande lutim Allahun e Madhëshëm që Allahu t'i pranon për neve këto duat, e lutim Allahun e Madhëshëm që Allahu t'na jep ditë të bardha të bereqeshme në këtë pranverë edhe verën që vjen edhe vite që vijnë pas. Lutim Allahun e Madhëshëm që Allahu t'na jep mirat e dunjas dhe ahiretit. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana ghafuran rahima. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة